Pra fillimisht, si që dini, kanë qenë të trajnuar 175 trinë të reja në ndërmarsi dhe zhvillim të planit të biznesit, e ku pastaj prej tyre, 34 nga këto plane janë përzgjedhë si më të mirat nga komisionet përkatëse, dhe tashmë ato plane biznesit do të jetësohen edhe përmes mbështetjes financiare. Në mesin e këtyre planeve ka dhe të atila që ofrojnë produkte apo shërbime të reja, përdorin teknologji inovative, shfrytëzojnë burime të ripërtrishme të energjisë, e ku se cila prej tyre pra hap edhe vendet të reja të punës. Sot në mesin tonë kemi prezent pikrisht pra ideatorët e planeve fituse, të cilve pra për ju ofrojmë mbështetje me grante dhe jo vetëm. Pra përveç mbështetjes financiare, si që tha, për grante individuale deri në vlerë prej 3.000 euro, gjithashtu do të ofrohet edhe mentorim për muajt e parë të biznesit. Përfitues, kemi pasur 170 aplikant në fillim dhe tani i kemi 34 përfitues. Dhe ajo që ka qenë më rëndësi për ne është që tani në këtë pilot skem ministria i paguan grantet, ne vetëm bëjmë ofrojmë shërbime këshilluese në afat të mesëm dhe me sa kuptova në fazën e tretë të fazës të skemës do të marim përsi për plotësisht financiarisht. Dhe është rëndësishme që këto skema të integrohen si shërbimi përhershëm dhe pasaj të bëhen pjesë e bazës asaj që po e diskutojme me ministrin për skemen për teren, që ta kemi një ofertë për çdo person të ri në këtë vend në afat të mesëm. Dhe kjo është ideja kryesore. Jemi fokusu në mbështetjen e ideve të bizneseve që synoj zhvillimin ekonomik dhe përfshirjen sociale. Kemi mbështetur të rinj që dëshmojnë të transformojnë idejt e tyre inovative në realitet për mes një procesit të mirë strukturuar që përfshin ashtu si që tha dhe ministri, trajnimin, financimin dhe mentorimin.